Zonja dhe zoturin përshëndetje, unë jam Thimin Samargjiu, ky është Euronews Albania, do të jemi bashkë deri në orën 15 për të cilët e kjo zhvillimet më të fundit dhe do ndalemi sërish në aksin Librash-Prenjas, atje ku prej 6 ditësh tashmë 6-7 kemi humbur llogarit dhe numërimin e ditëve. Vionin bllokuar ky aks rrugor. Kam kolegen Edlira Xherri, e cila që nga momenti i parë vion tjetër atje është shpërngulur aty. Edlira, të përshëndes. Faleminderit shumë që je gjithkohon në vendngjarje për të raportuar atë çfarë ndodh dhe të përgëzuar për këtë punë që ka bërë gjithë këtë ditë. Më trego pak çfarë po ndodh sot, si është situata? Thimi në fakt është dita sot e 7. Okej, dita e 7. Faleminderit Edlira. Është duke u punuar me intensitet. Autoriteti ditën e sotme, autoriteti rrugor shqiptar është duke punuar me intensitet të lartë, jo vetëm për të hequr pjesën e rrugës që është punuar dhe pati rëshkitur, por edhe për të bërë të mundur rihapjen e rrugës sa më shpejt për të ardhur në ndihmë qytetarëve. Ajo që unë dua të tregoj një gjë që po ndodh në këto momente për të shkëputur pak nga transmetimi live është fakti se si 2 qytetarë janë duke kaluar pas krave të mi, është një situatë jo fort e bukur për të raportuar, por ja që ndodhi, janë 2 qytetarë të cilët janë duke kaluar në këto momente në këtë aks rrugor ku është e prishur. Njëri nga qytetarët nuk duket në gjendje fort të mirë shëndetësore, megjithatë po kalon në këtë rrugë. Edlir, tani më trego pak, ai aks rrugor është pjesa që është ai si tip bypass, nuk mund të them bypass, po si biçim bypassi, pra për të kaluar qytetarët apo çfarë është? Apo është sepse ura është prishur tashmë, më trego pak. Në fakt këtu ku unë jam pozicionuar aktualisht, ka qenë rruga e vjetër ekzistuese dhe mrapa meje mund të duken fort mirë e gjithë gjëja që ka rëshkitur. Pak më tutje është pjesa ku ka qenë ura e cila u bë deportimi ditën e djeshme, ndërkohë që këtu ku jam unë aktualisht është vendi ku pak më tutje ka rëshkitur, ndërkohë që deri në këtë momente, deri këtu ku jam unë, nuk ka pasur rëshkitje. Pra, pak më tutje ka pasur rëshkitje tokës dhe fundosje, ku ka qenë edhe ura e cila u bë deportimi ditën e djeshme dhe qytetarët janë duke kaluar në këtë pjesë dhe më pas për të vijuar nëpërmjet malit ku mund të jepet mundësia për të kaluar jo tek ura, sepse ura aktualisht nuk ekziston, por nëpërmjet malit ku desh të krijoheshe bypassi i ri që të bëhet të mundur kalimi i cili dështoi pas fundosjes dhe rëshqitjes që pati disa ditë më parë toka ku u punua me intensitet të lartë nga RSH-ja, por edhe firma kontraktuese për të rihapur një bypass për të bërë të mundur kalimin, gjë që dështoi edhe aktualisht është duke u punuar nga firmat kontraktuese, por edhe nga specialistët dhe autoritetet rrugor shqiptare apo shërbimi gjeologjik janë të gjithë në terren duke bërë një punë kolosale për të bërë të mundur rihapjen e rrugës alternative. Është duke u punuar në disa fronte, në fakt duhet theksuar, një pjesë e punojësve janë duke punuar për të hequr dheun që u bë për të bërë kalimin tek bypassi i ri, ndërsa pjesa tjetër e punëtorëve janë duke bërë të mundur devijimin e lumit Shkumbin, është duke devijuar në anën e tij të djathtë për të bërë të mundur që në anën e majtë të hapet një rrugë alternative që është menduar nga shërbimi gjeologjik, por edhe grupi i teknikëve dhe inxhinierëve që janë në terren si një mënyrë alternative për të hapur rrugën përbri apo paralel me hekurudhën ekzistuese në këtë vend ku unë jam pozicionuar në segmentin e quajtur Arat e Gurrës në fshatin Dragostojnë të Librazit, i cili vlen theksohet që në ditën e 7 sot vazhdon të jetë i bllokuar, vazhdon puna, ama gjendja këtu është kritike sa i përket qytetarëve që detyrohen të kalojnë në këmbë apo të gjithë atyre që do duan të bëjnë rrugë për orë të tëra për të shkuar në destinacionin e tyre. Pasi vlen theksohet që kjo rrugë, pra ky aks ka qenë rruga e vetme që përdoreshe për të shkuar nga Tirana drejt Juglindjes dhe Ana Sjelltas, ndërkohë që tani po përdoren rrugë të tjera siç është rruga alternative nga Gramshi në Moklic, rrugë e cila vazhdon të ketë trafik të rënduar për shkak se nuk e mban dot gjithat fluks, por edhe rrugët e fshatrave të Librazhit, të cilët padyshim janë rrugë të vjetra rreth 2000 vjeçare, rruga Egnatia, dhe fluksi i shtuar i këtyre ditëve sipas specialistëve po e dëmton edhe më tepër atë rrugë, por padyshim që nuk mban dot gjithë lëvizjen e këtyre ditëve. Ajo
rrugë e cila ka qenë shpëtim për të gjithë ata që kanë